Beshir Marku sot është 70 vjeç, por 30 vite të jetës i ka kaluar duke hapur varre. Në varezat e Lushnjës e njohin të gjithë, pasi ai e di se ku prehet çdo ndjer aty. Sot është në pension dhe nafton në vendin ku kalon pjesën më të madhe të kohës, në lokalin e lagjes. Të mungon puna që bëje? Po, moj. Të mungon puna? Po. Vjen çdo ditë zotria? Për ditë mëngjes, drejt darkë. Kemi njëri me të ndryruar, është njëri serios, ka punu ke varrezët. Si e ka bër punën? Jashtëzakonisht mirë. Bile se e respektojnë dhe sot e kësaj ditë e marrin prapë, pyesin si t'ja bëjmë, si mos t'ja bëjmë. Varmisi më i famshëm i Lushnjës tregon se zanatin ja vodhi babait dhe të njëjtën gjë bëri edhe djali i tij, 35 vjeçar me të. Unë zanatin nuk e kam fitu nga baba, po e fitova vetë. Se dhe baba juaj ka, atë pun? Ka qenë roje aty, aty ka tuket vjetrat, ka qenë fush drush. Punonte dhe bante nej grop kshu. Po unë, që kuru futa roje, e vodha zanatin, jo vodha kshu. Vodha zanatin. Dhe cunit ja ke lënë? Cuni e vodhi, si ja vodha unë aty, ma vodhi e i mu. Unë dhu ikare, mos më rikëtu ku në gjirja eshte. Që sikte, a gjithë në vjë dhe jetë 12 vjeqë. Së mërë të veshti. Rindët si për kokës aty, ore ikë. Mi, dhe ikë, dhe ikë. Ikë, dërgosh 10 metrë, këthe është prapë. Na qënë tek varezat e Lushnjës, për ta bërë sa më të prekshme eksperiencën e ti të punës. Viti i mbrapshtin 97-ës i sjell në kujtime momentet e timë të vështira. Nga 97-a, deri në 2005-ën, unë kam heqë të zi të ullirit. Kam punu me automatik me kalash në kokët, kur bërë ja dy varrime më tanë, në 98-ën. Më rinde me kalash në kokët, puno shpejt, më thoshëm. Vërë, ku shjeti, bëje shpejt gropën, do puno shpët, ta shkrep, edhe 7 më sartë kur më. 12 vite më parë, ka një sken që i kam betur në mendje. I duke e te pabesueshme, se si një familje po varoste në fshehtësi një foshnje që kishte lindur e vdekur në maternitet. E mban mend edhe vendin ku ka ndodhur ngjarja. Tu në këtë vend. Çka ka ndodhur në këtë vend? U varros pa marr leje fare, pa ashtu, erdhe i gjeta, shikojën makinën aty, shikojën këta, hapën gropën vetë, edhe futëm me gjithë arkivol, maternitet. Dhe morën nga maternitetit a varrosin? E varrosin këtu direkt, ata, nuk e qunë shpi fare. Nga maternitetit e solën këtu? Po, tu, pa plaka, pa gjë fare, vetëm me i copë arkivol. E këshin futë fëminë. Thuaj se çdo ditë të punës është përballur me një sken të pabesueshme. Njerëz të dehur vinë në vareza dhe bien pa ndjenja në përvaret e të dashurve të tyre. Çfarë ju thoje ti? Hajde se nuk vjen më ky, ky ka ikur tani. Ça më njihin? Më njihin. Ça më njihin? Biles kam ndodhur me njëri një herë, rexhaj. Ça e dim thonë? Re, jam roje, thëshume, pëse këtu do fleshti? I thoshe, këtu do flesht gjithë natën, jo, këtu do fleke gjyshi im. Falim deri. Edhe u shkof marë punë.